Mirë se vini në Radio Kosovë. Unë jam Flora Durmishi. Mërëni ju bëftë në na. Hëmërësoni gojë. Hani. Faleminderit. Hani të fiqen. Hajde një të hajni brënda. Do të meri ndojnë plevit. Jo në nësë nëzitojnë. Faleminderit shumë njërë tjetër. Si të doni. Po që miru ka sjellë në këto baltra? Kënga, më nënë, kënga. Mos u ka thirur gjithë Dalibeu në saraje? Dalibeu? Si janë nga to? Këto këndojnë për popullin e thjeshtë, për njerëzin e mirë. Janë zënjët të ndëruara. Margarita Gjepa, e lindur në Lushnjë më 2 prill të vitit 1934, nga prindër të parë simuar, por dashamirës të artit. Margarita ishte vetëm 9 vjeçë kur mbeti pa nënën, por ajo mbeti në kujtesën e Margaritës si modeli një gruaje e nënës të përkushtuar. Unë nuk mbaj mend ta flinte gjumë e nëna ime. Pse? Sepse ajo na vinte në darkë neve të flinim të parët dhe vetë flinte e fundit. Në mëngjes ajo ngrinte e para, që të nga bënde në ndojnjë mëgjes, në i petu, në i trana, edhe unë e mbaj mënd vetëm në këmbë. Dhe jo kam betur brenda syve të mi si ëndër, brenda zëmbër si zëmbër, brenda shpirti tim një pasuri dhe nuk më lodhë mali për të kujtu, për të kujtu për ato veprimet të saja që donde punën, që i ku se më latë vogël, 9 vjeqe, e lodhur e pashplodhur, dhe kam betur të kunë si një modeli bukur i një gruaje, i një nëne, i një qytetare, i një komshie, mënyra si komunikonin. Plus në nëstime, shikoja dhe gratë e tjera aty që në rëthonin. Ishin shumë fisnike, ishin shumë të thjeshta, punonin shumë e flisnin pak. Nuk dini të mburësh, e bëra unë këtë, e bëra të. Pra, këto kujtime janë thesare për njeriu. Baba i Margaritës ishte një njeri që e donte punën dhe e bënte atë me një ndershmëri të jashtëzakonshme, kujton aktorja. Herë shiste peshk, herë fruta, herë stofa që vinin nga jashtë. Zakonisht të prondi gjusën metro, 300 metro, në qekme, dhe je drëzonde. Dhe thoshe drejtori, po merë mori njeri i mirë, bëja një kasket për vetës, doli tepër, unë u shkeva me këto bërtyte. Dhe nuk e harroj fjallën e babajit tim të shtrenjtë, thoshte, vajzë dhe darësh një jetë, të duash punën dhe njerëzit, se puna bëhet me njerëzit. Pra, dashuria njerëzore është gjë e madhe, që nga familja, nga prindrit e tu, motër, vëllezra, pastaj martohesh dhe bën familjen tënde, gjë e më e bukur, më e nevojshme në jetë. Çdo njeri duhet të ketë çerdhen e vetë. E kjo familje pastaj të vëdhe në angazhime, në obligime, dhe fillon njeriu me këto vërtyte ecën dhe me këto vërtyte krijon dhe jetën, me këto vërtyte fillon dhe punën e tij mbasi mbaron shkollën. Marrëdhëniet me shokët, me shoqjet, shoqërore, edhe në punë dhe jashtë punës. Si u bë aktore vallë Margarita Gjepa? Ajo nuk ishte prindër që ta shtynin. Ata ishin punëtor, pa shkollë të mesme, të lartë jo e jo. Tashi genet edhe trashgohen. Për shembull, nëna ime e pëlqente të bukurën. Pëlqente të bukurën dhe ato që fshin të lugri kishte të qëndisura. Babai im këndonte bukur. Këndonte po ku në dasma, kur bëni këto festat familjare. Pra ishin këto simptoma, ose mua më ngasmoi poezia, më pëlqeu për herë të parë. Dhe kur e bëja ty në shtëpinë, në kishe shumë sëmurë dhe më thoshte, ha, më qupë, thuj dhe njëra të virshën, se këto e kishe fjallën për motrat e mija, se kur si thonë dhe aqë mirë. Pra ajo vura re unë, që ajo e daloj ata që unë isha pak më mirë.
Margarita e deshi artin pa e kuptuar që shtarti. Se dhja që kjo ishe një gjë, me thënë, madhështore për njëriun, a i që punon, a i që ka talent, dhe duke unisë nga puna i me them që më kam bushur jetën, më kam bushur shpirtin, më ka edukuar, më ka shkolluar, se se të lexosh me dhjetra, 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 drama, komedira, e të lexosh libra, libra, pambarim, e të jesh në një kolektiv artistik, me regjizor të huaj të vendit, me aktor shumë të ditur se unë, ishin leksione për ditë. Kam që njëse. Me u martuje. Kam që zan. Me u zanuje. Hej, një pik. Më pikoftë mu. Për Margaritën, teatri ishte shkollë, ishte universitet. Ajo u rrit aty me shtatë, por mbi të gjitha, u pasurua edhe me dije e përvoj. Si pas fjallëve të saj, ajo erdi me të vlanë, a Kostandinin. U shkollova, u diturova, se zdija kur gje. Kur bëje liceun artistik, për shembull, që një kryeve për që u bë, se ishte ana teatrale, ishte dega e dramës, dhe unë nuk dija mirë kush ishe mi gjeni, o të dija Shakespeare-in. Por ajo luajti 5 herë veprat e Shakespeare-it në teatrin kombëtar, dhe këtë ajo e konsideron fat. Ajde, Shano, të vi. Jo, skajtje, po rregullojmë kështu avash-avash. Jo, Shano, ti do të vish nga unë. Më rofsh. Margarita për brezin e parta aktorve flet me respekt të veçantë. Ai brezi i një par, falo Zot, ishte mrekullia e mrekullive, sepse unë erdha me të pasurit të prindve të mi që duan punën, po unë gjeta një klim të shkëlqyër edhe aty kur erdha në punë, që unë erdha me 7 vjeçare, pastaj e bëra liceun artistik në Tiranë. Ishte modeli i punës si njeri më mirë se tjetri. Punoni me sinqeritet, me përkushtim. Kare sinqert që unë të bëj mirë, po ta bësh dhe ti mirë. Hajde këtë së bashku, puna jonë është marrëdhënie me njerëzit. Nuk del vetëm aty në skenë. Kam dhe djali nuk e ka të lehtë. Margarita Gjepa ka aktruar për krah ikonave të teatrit e filmit shqiptar. Kadri Roshi, Naim Frashëri, Mihal Popi, Prokop Mima, Loro Kovaci, Sulejman Pitarka, Marie Logoreci, Tinka Kurti, Viktor Gjoka e të tjerë të tjerë. Donik. Nisti. Nisti, po të këtu. Që po së kam pa. Që shkjo nesti më që? Sa më kishë marmale. Ka që vite pa u parë. As që ma priste më vja se mund shikonja këtu. Tu një tjetë, Ani. Tu një tjetë. Eleni janë këllari. Nesti bëjnë. Kërkojmë nga artistja të bëjnë një krahasim me dikur dhe sot se i përket punës në teatr. Po lexova telegramin tuaj dhe erdhe kështu. Si natë me ditën, ju të thoni pse. Edhe unë i them vetes pse. Mund të ndryshojnë regjimet, mosha, mund të ndryshojnë marrëdhëniet, interesat mbi të gjitha, por njëriu do të bëj punën me sinqeritet, sepse ajo punë nuk më përket vetëm mua. Po ajo puna ime, po marim në rrethin artisteve, ju përket një masë të tërë, një rreth të tërë shoqëror, me një karakter të madh shoqëror, sepse do dalim përpara spektatorëve. Vepra jote është përballë spektatorëve, edhe ai të pëlqen ose nuk pëlqen. Do të çosh mesazhe të duhura apo jo. Kështu që nga kjo anë do thoja, ka shumë ndryshime. Dhe unë të e them me dhimbje. E them me dhimbje se e dua punën, e dua profesionin, sepse arti në emër të punës gjithmonë, sigurisht edhe talentit, se pa talent asgjë nuk bëhet, por në çdo punë duhet të ketë talent njeriu. Është artist njeriu në çdo punë. Në punën më të thjesht kur e bën bukur, është artist themi. Prandaj kjo ka ndryshime. Kjo e them me dhimbje, sepse çdo profesion do punë, aq më tepër arti i ka majet e larta.
Edhe lunë ku shpunon, që ti arrija të maja. Me thënë, të vi në gjenë më të bukur, më të pëlqyshme, më të thellë, më emocionuse, mbi të gjitha të vërteta. Margarita është lexuese e pasionuar. Për të, libri vazhdon të mbetet shoku më i miri i saj. Edhe kur është vetëm, ajo konsideron se nuk është vetëm. Unë kënaqem kur jam vetëm, se nuk jam vetëm. Kam librin, më shoqëron, qoftë edhe tre faqe në ditë të lexoj, them, oh, i fitova. Më ka ndihmuar shumë leximi. Sepse ke të bësh me ngjarje të ndryshme, me karaktere të ndryshme, me emocione, me mendime, me ngjarje nga më të vogla deri ke të mëdhat. Pra këto e pasuroj njeriu. Margarita është aktore e cila mund të konsiderohet orkestër e tërë. Të gjitha rolet ajo mund t'i luante. Nuk ka rol që nuk e ka realizuar në mënyrën më të përkryer. Sipas vlerësimeve të kritikës, është ndër të paktat në të cilën kishin besim regjisorët. Duke u rritur dhe vepruar në teatr, ajo njihte edhe çdo pore të tij. Po sigur. Po më shano dhe nga e lafin. Sigur të vini fshaqe për dro. Mire ke shano. Dimër është. Nisemi për dru dhe frymën e mbajmë të din të plagosur. Është gjerman këj dhe nuk gjenjehet aq kollaj. E po ne për dru do vemi. Dofta dhe gjenjehet. Po ja edhe u gjenjehet. Po trasat me bukë dhe robat do ne i kontrollojnë, se për të bukra nuk gjitemi në malë. Po robat i mbathin vetë. A, moj vajzë, ti nje e ditë tri si ti. Ajo ka luajtur role të karaktereve kryesisht të forta, heroina madje, pozitive dhe fare pak negative. Pse? Shikoj se ç'kemi në trup. Edhe të shkojmë pa bukë. Edhe bukë do të marrim. Po ndoshta nisin nga natyra e aktorit. Sepse aktori rolin do ta çojë nëpërmjet sitës, shpirtit të tij. Edhe dashje pa dashje ajo do përshkrohet nga zëri im, nga lëvizjet e mia, nga ana vizuale, nga çdo gjë, nga shpërthimet, nga të dëgjorit, nga anë e brendshme dhe jashtme. Por meraku im gjithmonë ka qenë që të gjejmë të veçantën në çdo roli. Të veçantën se jeta është e larmishme. Nuk janë të vajzat të gjitha një lloj, nusët një lloj, nënat një lloj, vjerrat një lloj. Aty po ta shikojmë jetën nga leximet, janë njëra ndryshe nga tjetra. Të gjitha nënat janë të dashura, janë të dhimbshura. Po kanë të veçantën në tyre si e shprehin, kujdesin, dhimbshurinë, dashurinë. Kjo është detyra e artistit pasaj, që kjo nën është e këtij modeli, e këtij lloji, e kësaj gjendje. Është racionale, është emocionale, apo i gërshëton të dyja emocionale me racionale. Margarita Xhepa ka arritur që nga arti të krijoj jetë dhe nga jeta art. Ajo ka arritur të mbaj të mbledhur familjen. Kjo jo shumë e zakont për njerëzit e këtij profesioni. Kam pas një familje të shenjtë të mrekullueshme. Prandaj edhe tre djemtë e mi të mrekullueshëm jam, si i themi, iki nga kjo jetë e lumtur. Pse jam bashortit tim Xhavi Xhepës, mirënjohës. Të dy bashkë i kemi rritur ato fëmijë me kushte, sepse arti është i vështirë, ka dhe orare pa orare. Kemi turnera, kemi xhirime filmash, kemi çfaqe natë për natë. Edhe kemi marrë fëmit bebe dhe i kemi lenë ke pasqyre makijajë dhe kemi dalë skenë të dy. Çifti Xhepa ka rritur e edukuar tre fëmi të mrekulueshëm. Njëri prej tyre është Ndriçim Xhepa, njën nga aktorët më në zë të brezit të ti. Marove? Qatë marove? Marove telefonatë se më shqetësoj. S'kishtë si telefonatë për probleme që të shqetësoj. Unë nuk të thashtë cilat janë probleme, të në thashtë a embarove telefonatën. Po flie me miku, me kolegën ti për po problemet e punës. Edhe pse ikone teatrit, ajo flet me respekt për aktorët e rinjë. Kemi qenë privuar të kushtëzuar nga çdo gjë, gjërat edhe më të vogla. Të rinjë vinë më të pregatitur, më të... Din kompjuter me fjalë, unë din një pijime, unë se di. Mirë është i dëgjojmë të rinjë, se edhe ata të na dëgjojnë neve, se ne kemi një eksperiencë të madhe në shpinë,
kemi një tradit, kemi kryu traditën e teatrit. Mm. Po ka disa që edhe vinë më të mëndjen e madhe, se unë di më shumë se ty, unë i përkas një teatri alternativ. Mm. Po dhe teatri alternativ është me këmë në tokë, nuk mund të jetë në hava. Çdo gjë është e lidhur me jetën, me njeriun, me veprimet. Po, në përgjithësi marrëdhëniet janë të mira. Unë veçanti jam shumë e gëzuar që Akademia e Arteve ka nxjerrë vazhdimisht talente të reja vajza dhe djemë të rinj, dhe ato po e mbajnë teatrin, filmin, që është vërteta. Mos e pati dorën time. Sa po i thua? Dëgjuam që tha shkoj bëj më dhe, e hipi në kaj dhe u bëj. Po si kështë? Zonja Xhepa ka një përvojë të gjatë në teatr, një biografi që përfaqëson një pjesë të antologjisë së teatrit, ndërsa rolet që ajo ka realizuar janë të papërsëritshme. Kështu mendoj unë dhe gjenerata ime. Nga aktorja kërkojmë një vlerësim për këtë gjeneratë aktorësh. Të rinjve të jo thash që vinë, sepse kalon dhe edhe aty në për një komision. Talenti, ka rase që hynë dhe të pa talentuar dhe pasaj mbarojnë për aktor, po i drejtojnë bëjnë kritikë, bëjnë regjisor. Po ndo një tipar të veçantë të kësaj generata aktorësh, keni vrejtur? Të kanë mundësirë tjera tani. Këtu, në rase e nuk hynë do të në teatr, ose në komedin, teatri komedis, a i mund të drejtojt të emisionit private, televizive, sepse njërëzit duon të shpërfaqin vetën e tyre. Janë mundësit edhe më të mëdhaj akoma. Por, e shkeqardhje do të thoja, unë për njëse nga vetja ime, që të mbaroj djali shkollën se vajza dhe nuk ka ku të drejtojt, që duhet punësojt, sepse i ka bërë me atë ëndër, ka bërë shkollën, edhe do të shpërfaqin vetën e ti në një teatr. Janë mundësit, janë të kufizuara që është vërteta dhe të vjen keq kështu që i argjon vetëm për shkak të shkon në një koncert, se do punë, do të punoj. Po sigurisht hapur të shihni teatrin Metropolitan në Tiranë. Vend të rinë kanë bërë disa çfaqe interesante. Është hapur dhe teatri komedis pranë teatrit ton kombëtar. Por që duhet Tirana është Metropolitan, duan 2-3 teatre, po them pak 2-3 teatre. Se kur mendoj që unë vi, kam bërë një 4 role në Athinë, kishe vetëm Athina 60 teatrë, 200 kishe gjithë Greqia. Pra, edhe rrethet, mendoj, janë farfrua në këtë drejtim, sepse dikur teatrin e mbulon dhe shteti. E tashti, kufizimi e shumë, nuk ndimohet shumë arti. Janë kushtetona, jo se nuk e duhet arti, atë që bën arti nuk e bën as politika. Ndoshta një çfaqe e bukur, një teatr e bukur, blen më shumë se 10 mbledhje që ne do bëjmë këtu sot. Kështu që duhet akoma më shumë të ndihmojnë të rinjtë, të jepet mundësi angazhohen. Duke qenë ndër aktorët më të angazhuara, nuk është se i ka ngelur ndonjë peng sa i përket punës. E konsideron veten me fat që ka luajtur shumë personazhe, sa të bukura, aq edhe të vështira, sa të dramaturgjisë son, por sidomos të dramaturgjisë huaj klasike, kontemporane. Kisha peng për antikitetin dhe këte arrita. Nuk arrita në moshën 30 të luaj Elektrën e Sofokliut, pa arrita të bëj e Kubën mbretreshën e Trojës në këtë moshë tani të Euripidit. Mbretreshën e Trojës që pata fati edhe ashtë dhe në Greqi në festival. Për këtë rol, aktorja underua me çmimin aktore e vitit, po ashtu edhe mediat greke i kanë dhënë hapësirë të veçantë duke e vlerësuar lartë punën e saj. Kanë arritur tek shpella. Sepse ishte rol i moshështrime, i pjekurisime artistike, por edhe i dramaturgjisë, domethënë nga ana e antikitetit që është tragjedia. Edhe unë jam aktori që i përkas tragjedisë dhe dramës. Kuçova është vend i pasur, zotin e kjerë. Kuçova është lotarizo. Diçka që nuk sihet me thënë. Në basë edhe ju vajesh diçka e tjilë, zotin Alberto? Është më tepër një pasion. Punë gramofonës dhe diçë. Aktorët nuk kanë mosh. Këtë e dëshmon artistja e popullit Margarita Xhepa. Edhe pas pensionimit, ajo ka pasur shumë angazhime, disa prej të cilave, si që dëgjuat më lartë, edhe në Greqi. Ka realizuar shkëlqyeshëm, si gjithmonë, edhe Elektrën e Sofokliut, e Kubën e Euripidit dhe Legjendën e Konstantinit, këto në Greqi. Le të përmendim vetëm edhe disa nga rolet e shumta të saj, Zyrakja në filmin Vitët e Para, Shano në Dimri i Fundit, Lenin në filmin Koncert i vitit 36,
nëna e Gjonit në filmin Me hapin e shokve, nëna e Arturit në Apasionata, nëna e Besimit në Dora e ngroht, nëna e Visarit në Militanti, mjekja në Fillim i vështirë, Kristina në Një djalë dhe një vajzë, Tefta në Rrethi i kujtesës, gruaja e Zenunit në filmin Dhe vjen një ditë, Kristula në Misioni për të idetit, e të tjera, e të tjera. I bështu. Këtu ka dasëm. Sa mirë. Zotin Mikele për herë parë dhe qohë një dasëm që darë. Margarita edhe sot është e gatshme dhe pretën do një angazhim të ri. E ka shëndetin, memorien, por mbi të gjitha, dëshirën për të punuar. Unë rri në shtëpi dhe them, kur po bie telefoni, kur po gërcet dera, për në i rol në një ofertare, të një gjyshe, të një vjerë të mi. Presë edhe një pjesë me trupën greke, me shpresë, shpresa është e bukur, edhe unë kështu e quaj, me shpresë të bukur, sepse jam në gjendje akoma, teatri ka qenë jeta ime, më kam mbushur shpirtin, si thosh, më kam mbushur jetën dhe arti ka nevojë për mosha, edhe si në film, ashtu edhe në dramë. Edhe Margarita, si e gjithë gjenerata e saj, ka pasur edhe ditë të vështira, por ato i ka kaluar duke shpresuar në ditë më të mira. Momentet vështira të papritura gjithmonë i ndodhin njerëzit. Një poet thotë, është më e dhimbshme të mos kesh kur dhimbje. Dhimbja është pjesë e jetës. Një poet tjetër, Katmir Mujo, thotë, lotët nuk të sjellin dhimbje, por dhimbja të sjell lotë. Mos thuaj, o Zot, unë kam një dhimbje, por o dhimbje, unë kam një Zot, kam një shpresë. Po thuaj se të gjitha aktorët e duan teatrin më shumë se filmin, po kështu edhe zonja Xhepa. Pse? Teatri ka një gjë të bukur, si themin e magjia. Edhe filmi ka magjinë e vetë, po teatri me merë kënaqësin aktori brenda një ore gjysëm të shfaqjes, sepse është direkt me spektatorin, si i themin është live ose është direkt, e ndjen frymarrjen e tia, e ndjen kollën e tij, domethënë ai është me aktori dhe aktori është me spektatorin. Pra ka të sinqeritetin e lojës, është vjen roli zhvillohet, fillon zhvillohet dhe i vjet pika. Pra në gjithë ngjarja zhvillohet në një orë gjysë ose dy orë. Kurse filmi ka tjetër rrugë, një rrugë kanë të dy për të punuar, po është puna që ajo mund të xhirosh finalin përpara fillimit të filmit. Pastaj duhet të ruaj atë kolonën zanore, duhet të ruaj gjendjen e personazhit. Margarita Xhepa në Kosovë për herë të parë ka ardhur në vitin 1971 me Cucën e Maleve. Turnen e parë nuk i harrojët mjekpritja të tortorkitja të malë, të respekt, kënaqësin më të madhe e kemi ndjerë në të qfaqje, tortorkitjet, a i sinceriteti bukur se vinin për ertë para ata me ne dhe ne me ata. Kam betur i pashlyrë dhe nuk në lothë madhe për t'i kujtuar ato momente. Edhe sot, aktorja ndjek me kënaqësi rritën e teatrit këtu, dhe u gëzohet sukseseve të kolegëve nga Kosova. Nuk harroj aktorët e mëdhenj që nuk janë më midis nesh, si Estre Begolli, për shembull, Shani Pallaska, Beli Hatajeti ishte një aktore e shkëlqyer, Lezë Qena që ishte për karaktere bashkë me Xhevatin. Ndjek me kënaqësi Çun Lajçin, një shik aktor i shkëlqyer, me thënë të drejtën, Refeta Bazin, janë disa aktor që mos t'i harroj, janë disa emra që janë të rinj tashi, si regjizor Ilir Bokshin, që vuri një pjesë në teatr tani, kanë regjizor talentuar, punohet në Kosovë. Çun Lajçi, aktor, e konsideron veten me fat që ka njohur këtë aktore të përmasave gjigande. Për të,
ajo ishte dhe do të mbetet aktorja numër 1. Me Margaritën këm pas fat një njëtën që nga viti 1972, kur ne për herët parë atje si trupe të atit për mërnim pjesë me generalin e ushtrisë Dekun. Për mu, që në atë kohë dhe që sot dhe të gjitha kohërat, ka qenë njëra prej aktoreve numër 1 do të thosha, apo ma e mira, apo ma e përkushtumja për artin skenik në Shqipni edhe të ne. Fati nuk ka qenë që unë të kem dhe një performancë në te, për fati marë ka qenë që në dekada e kam përfil punën e saj dhe jo për asni moment nuk e ka zbrit nivelin artistik të vetin, por edhe në këtë moshë qëvar ashtë, ajo e ka evolu punën e vetë artistik. Margarita mbetet për mua aktoria më e mirë shqiptare, edhe pse kom pas fat të njoh gjeneratën e saj, kom pas fat të kem shoqëni me gjeneratën e saj, por në gjithatë kjo ka qenë në kuptimin e plot fjalës Zoj shumë e rëndë e skenës të teatrit shqiptar. Burbuqe Berisha, regjisore, e krahason Margaritën me aktoret më të mëdha botërore. Margarita Gjepën e kujtoj si fëmijë dhe thuja se jam rrit me filmat e saj në atëherë në RTS. Dhe e kujtoj si prej aktoreve të para shqiptare, e cila është duk shumë elegant, shumë bukur dhe një aktore perfekte. Tu krahasu me ato aktoret botnore. Edhe sot Margarita është tu ajo zoje këndshme, plot elan dhe dashuri dhe vullnetshme për punë. Sa herë të takojsh, gjithmonë ka diçka të re për me thonë dhe një projekt të ri, dhe gjithmonë e takon vendet ku zhvillohet arti, dhe gjithmonë gjithë të takim i përbashkët i onë është i lundën, dhe unë mendoj që Margarita është një pri ikonave të aktoreve shqiptare, cilat kanë bërë revolucion në atë kohë dhe në Shqipëri, sepse kur kanë fillu ato, nuk ka qenë e letë të punohat. Andaj, Margarita si dëshiroj jetë të gjatë dhe plotë role të tjera. Margarita Gjepa, aktore e lindur me të gjitha karakteristikat, ka realizuar shkëlqyeshëm pra të gjitha rolet që janë besuar, pavarësisht çfarë rolesh ishin ato, por ajo për çfarë e bën edhe më të veçantë, mbi të gjitha, është recitimi, deklamimi i poezisë. Disa vargje të poetja ta në të rekullushëm. Poezia ka për ta konat dheut, shkruar me shumë dashuri, përkurje, venjoje nga poeti madh kosovar, Ali Modrimja, i cili e titullon poezi Tung. A dheut të rejt, ti bëm gjak, ti bëm ash, ti bëm gur këshjeve, durë krypë si mund të rionë, pa ja lidur një plakë, pa ja hapë një sy, kokën e lodhur pa ja marë të rëduar, dhe jetën ja kam boqë, të ja kthej shkine nuk mundet po, dhaj e fëmive harroj, dhe kullat, dhe këndët, dhe varet, a maneti mos me vdek në vetë uaj, për fletë burri, atë dheu me thrym lirisht, e dridhe kasmi, edhe në djallë të mënkuar, kur s'ka dhe, s'ka shemën, të fale më zot, atë dheu mua më threjt, tund e bro, atë dheu më pret. Të nderuar dëgjues, Margarita Gjepa është ikone teatrit, por nuk sillet si e lastuar. Kjo veti e pazakont për këto hapësira dhe mentalitete. Asaj nuk i pëlqen të flasë shumë për veten. Jeton një jetë të qetë dhe të thjeshtë, ndihet mirë me kolegët dhe me keshat e saj të cilat i do fort. Thot se ndihet e lumtur kur kthen kokën mbrapa dhe shikon të kaluarën e saj. Margarita Gjepa e përjetoj famën e saj në gjallje, e fama e saj do të mbetet e përjetshme.
Unë jam Flora Durmishi. Realizimi teknik, Sabedin Ferataj.